Në origjinë është problemi mbartur prej vitesh. Ndërhyrja e fundit në Lazarat, ndërhyrje serioze policore, daton diku në vitin 98. Është problemi mbartur dhe kam frikë që të gjithë paka shumë, qoftë ju që kontribuoni në opinion bërjen publike, qoftë politika vetë, ku me krijimin e opinionit, ku drejt për drejt me një lloj imuniteti politik, ka kontribuar për krijimin e një korace deri diku fare idiote lidhur me Lazaratin. Tentativat e tjera që kanë synuar ndërhyrjen e forcave speciale apo trupave tjera policisë gjatë momentit kur bima ka qenë në rritje apo në prag të korrjes kanë hasur në breshëri të forta zjarri dhe një kundërpërgjigje të ashpër jo thjesht me armë të lehta, por deri dhe me mitraloz të rënd, të cilët kanë rrezikuar edhe rrëzimin e helikopterëve të misionit Interforce. Për sa i përket kamuflimit të futjes së forcave speciale, nuk e di në rast që kanë shkuar forcat speciale të njerëz për shkruar rekomandimin dhe nuk janë futur në fshatin e Lazaratit. Kemi çata shoqë një herë më përpara që kemi kryer rekomandimet e personave me rrëshmëri të lartë të banesave ku ata shtrëhoheshin, të 5-6 banesave. Dhe në moment që jepi informacionin që është kjo banesë, ne nuk kishim nevojë që të shkonim direkt për paja njëfë banesën. Kemi kryur rekomendacionin. Rekomendacionin janë kryur edhe në kohë ku kanë qenë të mbjela. Janë kamufluo si, më të themi, si blers droga tjera, janë probleme tjera. Që, dhe i kemi ban plana dhe janë kushtë disa dosi me banesat tyre që janë kryur rekomendacionet. Në moment që kur marim informacionin që personi që për të rëndëshmërit lartë, shkët e kjo banesë, ne kishim planin e bom gati, mjetet se qa do të përdorim, dhe nërëshim dhe dinim me sukses. Kjo është një përvoj e mirë që kemi të ashtëgjimuar në shqyrës në vitin 99-2000 me kurs të spjarizimit kërë nga përvajsus të shteteve të huja të forcëve speciale, që kemi dalë me sukses. Pra kjo ka qenë edhe periudhat, në basë periudhë që ti e bon, ka qenë periudhat që kemi zjetë të favorshme për ne dhe të disë favorshme për personat. Pavarësisht faktit se reparti speciale Renea nuk ka dështuar ndonjëherë në Lazarat, që mbas vitit 1999, vizitat e këtyre të fundit në jug të vendit janë rralluar nga viti në vit. Ajsa tashmë duhet shpjetuar goxha në arkiv për të zbuluar herën e fundit kur forca speciale kanë hyrë në brendësi të fshatit. Policia, në justit, po kjo e kam pjullu, të thëmë në të tjetë, nuk e një qarë po fare për të tjetë dhe të kojë që kushë vra. Nuk e një policia kur të mishë e ti. Nuk besoj se fokusohet në këtë pikë puna për parandalimin e kultivimit lëndëve narkotike, në krimin e një poste apo në vendosin e një apo dy policëve në Lazarat. Thash dhe njerë kjo punë është duke u marrë në front, duke aktivizuar të gjithë energjitë që ka shoqëria dhe policia patjetër do të jetë e pranishme në Lazarat, por kjo nuk ka pse fokusohet në ekzistencën e postës apo jo. Rëndësia që të ndihet autoriteti policisë, policia të jetë policia të kryej funksionet e saj në këtë komunë si në çdo territor tjetër të Republikës së Shqipërisë, të japin mbështetje, të japin ndihmë të gjithë atyre që kanë nevojë për prezencën e saj dhe gjithashtu të siguroj rendin dhe sigurinë publike dhe të luftoj kriminalitetin. Në Lazarat, të nderuar, neve nuk mund të bëjmë shokë. Që ne u futëm në Lazarat dhe ndërtuam një post policie, ku kjo post policie nuk është në CEPO, nuk është oficar dhe nuk është në asnjë mund tjetër. Në Lazarat, do ketë oficer policie si që ka gjithë komun tjetër, do të ketë punojnës policie si që ka gjithë komun tjetër. Sigurimi të ardhurat të mëdha nga trafikimi i lëndëve narkotike ka krijuar mundësinë grupeve kriminale që kanë si bazë Lazaratin të rekrutojnë jo vetëm të rinj të papunë, po ashtu të kenë në dispozicion mjete transporti luksoze dhe sidomos armatim të gjitha llojeve. Nga përpjekjet e deritanishme të policisë dhe personave të armatosur në Lazarat, është vërejtur se ata kanë dispozicion që nga armët e lehta dhe deri tek armët sniper apo mitraloze të rënd. Në 18 gusht të vitit 2004 u qëllua me një armë kundërajrore drejt helikopterit të misionit Interforce. Për policin, duket detyrë më e vështirë, së pari çarmatosja e Lazaratit, sësa shkatrimi i parcelave me lëndë narkotik.
Kem pas bën një kontratë banese tek për barësimin një pasurim rrezikshëm i lartë, që u ofruam në fshat ndër hym, dhe morëm një armë 12.7 që quhet, që është kundërarror me anë të cilit mendohet që është qelluar edhe helikopteri në vitin 2004, besoj. Informacionet i kem pas, po pyetë mund nga ona profesionale duhet kryer një herë një këtë operacionin për arrestimin e profesorit me rrezikshëm të lartë, mbrapa për çmatosjen e propozisë sidomos të armëve të rënda sniper anti-tank kundërarror dhe këto. Një nga aksionet më të suksesshme të policisë mbetet ai i datës 27 tetor 2004, i cili përfundoi me arrestimin e personit shumë të kërkuar, të dënuar nga drejtësia shqiptare me 22 vite burg. Reparti special Renea organizoi një nga aksionet më të suksesshme të saj, duke ndërhyrë në kohë rekord në brendësi të fshatit, duke kapur personin shumë të kërkuar dhe duke u larguar prej andej pa psuar dëme, edhe pse u deshte përballej me një zjarr të fuqishëm të hapur njëkohësisht nga të paktën 7 ose 8 persona. Ky aksion ishte finalizimi i një sër veprimesh të kryera nga reparti special Renea në jug të vendit. Nisur nga situata e rënd e krijuar në datën 18 gusht të vitit 2004, kur me një armë kundërajrore u qellua helikopteri i misionit Interforce, policia e shtetit vendosi të ndërhynte në brendësi të fshatit, jo thjesht për të dhënë një mesazh të fortë. Personat e inkriminuar që guxuan të qellonin deri dhe mjetet fluturuese të aleatëve tan, por njëkohësisht për të dëshmuar se ata nuk mund të ishin zot të vendit. I pare gazetarë që i kanë zirë në media këto për veprimet tona personale në atë kohë ke qenë ti dhe një shkrim gazet që është shkruajtur që është me minutazh, me kohë dhe me gjitha. Unë nuk ti jap të parasysh sepse ti tashmoj din, por duhet të vendini për, domthonë, e kujtoj në atë kohë se ka qenë operacioni më i suksesshëm i kryer nga forcat speciale të RNA-s, ku arrestuar personi që përgjithësisht të rrezikshmëri të lartë që kishte dhënë shkëmbim zjarrit. Dhe këto ka qenë një këshilltar për rëndin e sigurin publike që pranë zyrës e ministrit të atërshim ka qenë një Glitoska, ku u mërën përgjësimet nga shtetë Amerikanë për atë operacion, ku pako shumë e mërën vështësisht e organizuar dhe sirë kërvjë dhe mërën falenderimin më ndoja dhe një për atë periudhë dhe ki këshin zëli edhe veprime operacionore taktike. Me pjesën e informatorëve, dhe të është marë policia kriminale, dhe ne s'kem pas në rast që është dekonspiruar. Në operacione, nuk di që t'kem pas në rast që është dekonspiruar, për operacione t'kem dështuar. Së mund t'kem pas informacion, patruat e përgjithshme, dhe këto, përgjithmonë kërë është në rrinë një përpillon që komponune ka qenë në DNI, gjithmonë drejtori i policisë qargu, sepse e është përfaqësuesi më kryesor për që marrin përgjegjësinë edhe për ndërhyrjet për çdo problem. Po thuaj se vështira kanë qenë gjitha. Unë s'po të jap me detaje të tash si numër operacionit që kemi kryer, jam shumë më të dhënë me detaje, por sa herë kemi shkuar për të kryer një operacion, kemi ndërmarr një veprim për asgjësimin e lëndëve narkotike. Në dozat një herë kemi asgjësuar në 20 banesa, një herë në 5 banesa. Gjithmonë forcat speciale kanë kryer, e kanë realizuar përdojse përsisht objektivin si pas planet. Për të finalizuar me sukses, aksionin e datës 27 tetor, reparti Renea organizoi të paktën 4 veprimet të tjera, kryesisht për i kondicionin e vëndit ku do ndërhyej. Duke përdorur metoda moderne të kamuflimit dhe të maskimit, ma dje duke u futur dhe si trafikant të lëndëve narkotike, efektiv të reparti special Renea mundën të hynin në brendësi të fshatit dhe të mblidhnin informacion, madje të krijonin dhe informator të tyre në lidhje me lëvizjet e personit të shumë kërkuar. Veprimet e tilla u kryen në datën 4 shtator i vitit 2004, po ashtu në datën 9 tetor të vitit 2004, në datën 13, madje dhe në datën 26 tetor të vitit 2004, një ditë përpara se të kryej aksioni pa arrestimin e personit shumë të kërkuar. Ky ka qenë një nga rastet më të mira kur bashkëpunimi i forcave speciale Renea me një nga drejtuesit e policisë lokale dha rezultate befasuese. Forcat speciale kanë taktika të shumta dhe të panumërta. Nëse
një që se bëzës ja shumë. Nëse bëni një plan për ndërhyrje në një banesë, një kaçe, neve përgjithësisht mirë se më të mirë në bazë të rrezikshmërisë që janë, dhe bëni stërvitje të paktën 2-3 javë ose sa na jep kë mundësia më përpara, vetëm për ndërhyrjen e banesat një kaçe. Me grupe të ndryshme, siç është me grupin e kufizimit, grupi i snar, pa me detyra që do kryenin, grupi i ndërhyrjes, grupi i mbështetjes, grupi i rezerv, për gjithaj kryejmë gjithë çdo veprim, çdo veprim. Ku i finalizojmë, edhe me çitje taktike, kur ndërhyjnë forcat speciale të RNA-s, ka një imazh tjetër. Fal veprimeve profesionale që kanë dhe fal detyrave që kanë për të sjellë, sipas ligjit, por atë kujtoj vetëm një rast. Kishim bllokuar botet me ujë që ishin në Lazat, ku kërkuam mbështetje nga forcat speciale të RNA-s. Ata edhe pse kishin bllokuar 10-15 botë, vazhdoshin prapë, merrin me qiralla, i dërgonin për tujit ato kubik të ato plante narkotike. Në moment që ne aktivizojmë me shërbim, me urdhër të drejtë përgjithshme për shtetet, forcat speciale të RNA-s, shkuam dhe bllokuam ku kishin edhe fash, domethënë kishim shkëmbim zjarrje me një shofer që snaroi. Dhe aty mrapa nuk kishte nevojë më për të kryer asnjë shërbim për botët e ujit në atë vit. Zinë qa viti, se më e manë mirë, po më kujtohet që kryem neve një shërbim e thanë s'ka nevoj më armo, sepse ne ishim të prerë për të asbatuar ligjin me përpikëmëri. Nuk ishte që në iku një botë dhe hynin lazaratet, por ju qepëshim mrapa dhe kapëshim ne dhe këthejshim mrapa. Suksesi i aksionit të 27 tetorit 2004 u përkëzua jo vetëm nga kryeministri Nano dhe nga ministri i Brendshëm Asajko Igli Toska, por edhe nga partnerët ndërkombëtar, sidomos nga ata amerikan, të cilët mbas kësaj jo thjesht mbështetën moralisht veprimin e kryer nga raporti special, por ofruan edhe mbështetje logjistike në ndihmë të kësaj njësie. Po më sa më mend në ato vite, vlerësimi moral kanë qenë me certifikata dhe me këtë ditë, me falëndërimet dhe me këto. Kurse materialet kanë qenë në shpërblimet, masat që kanë pas për të dhënë në shpërblimeve nga komandi i RNA-s që kemi pas në atë kohë, nga drejtori i përgjithshëm dhe nga ministri. Në përgjithësi në këtë periudhë vitesh që përmendëm pak më sipër, janë marrë gjitha masat maksimale të shpërblimit. Kjo ka qenë më tepër. Mundësia e ndërhyrjes me forca speciale në brendësitë të fshatit Lazarat ka shërbyer jo thjesht për të dëshmuar personat e inkriminuar se ata nuk mund t'i shpëtojnë pafundësisht drejtësisë, por nga ana tjetër për të dhënë dhe një imazh se autoriteti i shtetit është mbisundues në Republikën e Shqipërisë. Edhe pse ka ende shumë vendime gjykatash të formës prerë, të cilat nuk janë ekzekutuar nga policia, dhe persona të dënuar tashmë me 10 vite burg vazhdojnë jo vetëm të jetojnë lirisht, por të organizojnë çdo ditë trafikimin e lëndëve narkotike nga territori i Shqipërisë në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. Është problem goxha i madh, edhe nga pikpamja sociale, edhe nga pikpamja e presionit financiar kriminal ndaj strukturave që merren me ose agjencitë e zbatimit të ligjit, me policinë, prokurorinë, gjykatën. Është problem pastaj që kushton rënd edhe në financimin e palishmërisë në vende të tjera. Pra, në flas vende të tjera si hapësirë, rajoni, edhe po gjithashtu edhe në zgjerimin e palishmërisë për shkak të financimit që vjen nga trafiku i marijuanës. Fatkeqësisht Shqipëria është vend origjine për kundër drogave tjere që jemi vënë tranzit dhe që bashkëpunimi me ndërkombëtarët është shumë e lehtë dhe me agjensitë të tjera ndërkombëtare është shumë e lehtë. Në këtë rast jemi vënë origjine dhe kjo na kushton pak edhe nga pikpamja e imazhit. Ne kemi pasur një komunikim intensiv me partnerët ndërkombëtar. Është vërtet që në një periudhë kohore pati një presion gati të shtuar lidhur me le të themi ndërhyrjen e Lazarat. Unë kam kundërshtuar me vetdijen, pavarësisht se duket goxha popullore thua hyni Lazarat, pse hyni, duket sikur është off limits nga pikpamja e zbatimit të ligjit. Unë kam kundërshtuar me vetdijen personale të përgjegjësisë që mbaj,
sepse Lazarati s'mund të jetë vetëm zgjidhje policore. Mendoni ditën kur në Lazarat mund të hyjë policia, një ditë ky operacion mund të përfundojë. Ajo që më shqetëson më shumë nuk është operacioni policor, që është teknikisht i vështirë për shkak të demografisë, popullsisë, për shkak të shtrirjes gjeografike, por më shqetëson dita më pas. Dita e nesërme është ajo që duhet të prekupoj shoqërisht lidhur me çështjen e Lazaratit. Nëse dita e ndërhyrjes prekupon mua, policinë e shtetit, shërbimin informativ, prokurorinë, gjykatat sipas radhës, dita e nesërme duhet normalisht prekupoj shumë më shumë se sa policinë vet. Nëse do të ketë vet policia e shtetit në radhë parë forcat mjaftueshme dhe të ndaj mendjen që duhet ndërhyjnë mrapa, do të thotë që kam kapacitetet për të ndërhyjë, mrapa kërkohet vullneti politik. Detyrimisht për të ndërhyjë operacionet të hapura janë shumë të rrezikshme dhe kërkohet vullneti politik. Por në ato që i thash më sipër, nëse policia rrin 3 vjet, 2 vjet pa ndërhyrë në Lazarat për arrestimin e personave me rrezikshmëri të lartë, është më, i shkakton më pasoja këtyre ndërhyrjeve se sa kur vazhdon gjithmonë punon për arrestimin e një personi me rrezikshmëri të lartë dhe e ka një imazh që po mat me tregu që edhe ju po vazhdoni një aktivitet ku në liqëm, por edhe ne jemi këtu, por kur të rrish 3 vjet, 2 vjet, 6 muaj, 7 muaj, pa ndërmarr asnjë operacion në atë fshat, detyrimisht do ketë pasoja. Dhe vullneti politik për periudhën që kam punuar në aty nuk e di që kem pritë në vullnet politik për ndërhyrje për të arrestuar një person me rrezikshmëri të lartë. As 2005, as 2004, as 2003, as 2007, as 2008. Kem ndërhyrje, kem dalë, me zgjidhje janë prova, janë fakte. Është e pashpjegueshme se pse prej të paktën 4 vitesh me radhë reparti Renea nuk është ngarkuar me detyra direkte për të ekzekutuar vendimet të gjykatës dhe për të arrestuar persona të dënuar me burgim të rënë. Edhe pse ka patur informacion nga policia lokale apo të siguruar në rrugë të tjera se persona të dënuar me burgim të rënë nga gjykata shqiptare ndodhen në brendësitë e Lazaratit dhe ushtrojnë aktivitetin e tyre lirisht, nuk është para udhës goditja e tyre apo ndërhyrja e forcave speciale në brendësitë të fshatit. Kjo situatë e mungesës së prezencës së shtetit në brendësitë e Lazaratit ka krijuar terrenin e favorshëm për narkotrafikantët për të zgjeruar sipërfaqet e mbjella me bim narkotike në brendësitë të fshatit dhe për të fuqizuar potencialisht deri në atë masë sa sot të duket një tabu tentativa për të ndërhyrë në brendësitë të fshatit Lazarat nga policia e shtetit. Për mua që kam shërbyer në vitet tek ai rrepart të rëndësishme është që të ndjej që kryen një shërbime dhe dalin me sukses, pa pasoja. Kom dëshirë, s'kom dhe informacion realisht se që kanë odhë aty. A kanë filluar reforma, a kanë heqë, a kanë marrë, që ka kanë bërë, që s'kanë bërë. Jo që s'duhet të marrë informacion, por nuk, për atër partë shumë kush është i konfizuar edhe të flasi, edhe të shpjegoj se që ka shumë. Unë nuk besoj për periudhën që kam punuar vetë flasë dhe ki ka pas kapacitet, atë është mendoj se i ka kapacitet e plotë. Kanë pajisje, kanë teknologji, kanë bënë stërvitje, vazhdojnë. Janë kryer operacione, është kryer një operacion, nuk e më imagjinoj vitin 98 në dikur, ka qenë zoti, nuk po i them, sikur ka qenë drejtori i FNSH-s, që i futën forca speciale të Reneas pa objekt. Dhe u plagosen 4 pjestarë të forcave speciale dhe 2 të FNSH-s. Në gjithmonë, ku ndërmerë për të kryer një veprim, pa plan. Edhe në një vend tjetër, edhe i pa përgatitur nga ana profesionale, detyrimisht që do të kesh pasoja. Të bësh luftë, nuk e di me këtë do luftoj. Paligjshmëria nuk është vetëm në Lazarat. Paligjshmëria është pjesë e shoqërisë njerëzore. Fjala publike është e gjithkujt nga ne nga një copës. Mos ja u leni që ti marrin apo ti vënë në shfrytëzim në mënyrë të kundërligjshme
ata që sillin gjë, ata që kalojnë nga ndonjëherë nga fshati. Unë ja u kërkoj shumë mirësisht këtë, nuk duhet ta bëni. Dhe ç'është më e keqja? Ne kemi pasur edhe informacione të besueshme që në këto ngastra jashtë të lira që të komunës Agder mund të jenë përfshirë punonjës policie. Pavarësisht faktit se janë kapur sasi të mëdha të trafikut të drogës gjatë 3 muajve të parë të vitit 2014 për shkak të tokorrave mjaft të suksesshme të një vitit më parë si një vit elektoral dhe ku policia asja mori mundimin të ndërhynte në brendësitë e Lazaratit, duke të pashpjegueshme fakti që vazhdimisht kapen vetëm korrierët apo transportuesit dhe asnjëherë organizatat kriminale, të cilat janë truri i narkotrafikut. Trupat speciale të policisë shqiptare, edhe pse kanë dëshmuar profesionalizëm, trimëri dhe guxim për të ndërhyrë në zonat më të vështira, për të marrë përsipër detyrat më të rrezikshme, ja kanë dalë mban me sukses. Por mënyra se si po veprohet deri tani, duke synuar të kapet vetëm sasia e lëndës narkotike dhe gjithçka mbetet të transportuesit, duke mos u synuar të goditet mëtej koka e organizatave kriminale, ka bërë që transporti i lëndës narkotike nga Shqipëria në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian të mos ndërpritet. Unë vetë kam ndroje që të flasë për këtë fshat si një fshat i kontaminuar deri në pikën, deri në kockë lidhur me çështën. Çështje që prekin kultivimin e marijuanës, sepse besoj, dhe kjo bazuar edhe në informacione, ka njerëz brenda të fshatit që realisht e vuajnë këtë gjendje. E kemi biseduar me partnerët për të krijuar një front që shkon përtej rrugëve policore. Po deri tani më rezulton shumë e vështirë ndërmarrja e iniciativës, dhe këtë e them fare sinqerisht se kjo s'ka lidhje. Rezulton shumë e vështirë sepse nuk gjejmë pika kontakti të cilat mund të ngrënë pesh në opinionin lokal fare brenda fshatit. Por jam i sigurt, edhe kjo edhe bazuar mbi informacione, që ka shumë njerëz brenda të fshatit që e vuajnë goxha. Jo vetëm njollën që vuajnë padrejtisht mbi kokë për shkak të disa elementeve që shfrytëzojnë situatën. Por vuajnë edhe mungesën e kushteve të jetesës në mungesë të një alternative si kjo. Ka një solidaritet të pabazuar që është i zgjeruar në zonë, që them unë e përmbledh fatkeqësia. Pra mungesa e kushteve të jetesës, thuajse i detyron shumë njerëz që ta gjejnë si alternativë, dhe sot që flasim, kanë gjetur alternativa që realisht do shkonin deri në kushtet, si ja u them dot për shkaqe hetimore, do shkonin në kushtet e shpikjes njerëzore lidhur me shfrytëzimin e rrugëve të kalimit. Veprimet policore, të mbështetura dhe me vullnet politik, të gjitha forcave politike në vend do të krijonin ambientin e duhur për një ndërhyrje përfundimtare dhe për të fshirë nga harta e narkotrafikut Lazaratit. Por më sa duket, deri tani ky vullnet politik ka munguar. Gjatë kohës kur vendi qeverisej nga mozhëranca e majtë, gjatë viteve 2001-2005, sa herë që forcat speciale ndërhynin në brendësi të fshatit, arrestonin persona në kërkim, apo shkatëronin parcellat me lëndë narkotike, në mbrojtje të kultivuesve të bimëve narkotike, dilnin eksponentët më të rëndësishëm të opozitës asaj kohë. Mjafton të kujtojmë ngjarjen me helikopterin e misionit Interforce në vitin 2004 dhe sidomos aksionin e suksesshëm të forcave speciale RENEA në fund tetorin e atij viti, kur u arrestua një nga persona më të kërkuar në vend. Në të dyja këto raste, opozita e saj kohe fajsoi qeverinë se po përdorte terror policor. Gjatë këtyre viteve që i përmendëm bashkë, pra nga 2003-shi, 2002-shi, dhe më 2002-2009 që kom shërbjes, kem pas asnjit plagosur, asnjit e dëmtuar. Kanë dalë me sukses. Në shumën ka rreziku jashtë zakonisht shumë dhjetë, por kanë kryer me sukses detyrat që ja kanë ngarkuar. Por raporti i RENEA ka kaluar shërbime të rrezikshme lartë 97, 98, kanë rivendos rendin në gjithë policinë, në gjithë shtetin shqiptar. Kanë ringrit komisionet e policisë në basë 97, 98. Shkoj këtë një grup
në Borrell një grup, në Drapoj një grup, në Berat një grup, në Gjirokastër, me 4-5 muaj nuk ishte vetëm rikë një grup për emergjensat që më ndodhi në aeroportin e Lejet, shpërndarë në Donaut. Kan rrezikuar dhe fal profesionalizmit, fal trimërisë së tyre, ka pas themi raste shumë pak me pasojë, plagosje lehtë, jo, me pasojë jetë. Përpara se të konsumoj goxha kohë dhe energji, duke e marrë me trafikun imagjinar me mjetet të transportit ajror nga Shqipëria në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, qeveria shqiptare dhe Parlamenti shqiptar duhet të bashkëpunojnë duke i ardhur në ndihmë policisë së shtetit për të organizuar një herë mirë goditjen përfundimtare ndaj trafikut të lëndëve narkotike në jug të vendit. Pamundësia e policisë shtetit dhe agjensive të tjera zbatimit ligjit për të vënë nën kontroll fshatin Lazarat e ka kthyer këtë të fundit në një simbol jo thjesht të paligjshmërisë, por edhe në një simbolin më negativ të imazhit të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Ne jemi munduar të evidentojmë rast pas rasti të gjitha ata persona që kanë kapur dhe zaptuar toka të komunës, ku kemi bërë dhe thirrje dhe njoftim nëpërmjet postës që bërë në datës 20 të lirojnë të gjitha tokat që janë mbjellë të komunës. Prandaj u gjerasin duke thirrje të gjithë autoriteteve të ambasadës amerikane dhe më gjë për ta vizituar dhe për ta parë nga afër cili është Lazarat i vërtet. Eksperienca deri tanishme ka dëshmuar se mundësit dhe kapacitetet profesionale për të realizuar një goditje përfundimtare ndaj elementëve kriminal dhe sidomos ndaj organizatave të narkotrafikut që mbajnë në kontroll dhe kanë kthyer në një kështjellë të pamposhtur Lazaratin ekzistojnë. Tashmë duhet vetëm koha dhe vullneti i duhur për të krijuar të gjitha mundësit që policia e shtetit të vendosë përfundimisht se çfarë do të bëjë me Lazaratin. Në të kundërt, sasitë e drogës që prodhohen në Shqipëri dhe që do të transportohen në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian do vazhdojnë në rritje, duke dëshmuar se jemi të pazot për të krijuar një vend normal me standarde të çdo vendi tjetër evropian. Në qoftë se, nuk e di, në Bruxelles, edhe në kuadrë, do të përpjekje që bëjmë për të integruar në BE. Do t'ju thonë, zotë ministër, ne jepni një datë se kur do zgjidhni këtë problem. Ju jeni gjithë, ju a jepni, në këtë rast ne jepni neve, shqiptarëve njërë. Jo, kam refuzuar gjithmonë edhe me partnerin ndërkombëtar, cilët personin, ja u thash, para pak kohësh, personin fort për këtë çështje. Dhe besoj arritëm t'i bindnim që nuk është çështje ngushtësisht policore. Kur vjen, nëse pyetja vjen e vdekur në mënyrë të tillë, pra mbi një datë kur do hysh, më ke kushtzuar të t'jap një datë policore, po jo një datë zgjidhje për atë çështje. Nuk ishte një takimi paralajmëruar. Unë bashkë me zotin drejtorin e përgjithshëm, zotin Altin Çato, patëm një takim të rastësishëm në fshat. U takuam me njerëz në fshat, në rrugë, në lokal. Natyrisht tema kryesore ishte edhe kjo e ndalimit të kultivimit të dhimbjes narkotike. Sot është ditë pushimi dhe ne gjykuam ta kalojmë në Lazarat. Si ka qenë reagimi në Lazarat kur ju kanë parë ju dhe në drejtorin tjetër të policisë? Po shumë i mirë, i natyrshëm. Qysh nga takimi joni parë që kemi organizuar, që ka organizuar prefektura bashkë me drejtorin e policisë të qartës, çdo ditë në Lazarat ka punuar një policie të cilët patrullojnë normalisht, takojnë me fshatarët, shkëmbejnë mendime dhe gjykojnë që janë shumë bashkëpunues për të ndaluar kultivimin e bindjes narkotike. Gjatë kësaj shëtitje edhe takimeve që kryet në fshatin e Lazaratit, zoti Bishga, ma i sapat ju, si ishte gjëndja e parcelave të kanabis sativës në fshat? Gjëndja është normali, do më të në nuk shikojmë si përfaqet të kultivuara. Nuk patë si përfaqet kultivuara në Lazarat? Jo, nuk kemi parë si përfaqet të kultivuara, jo. Me fjallë, ne të dy, në qëse nisemi nesë më Lazarat, ne nuk hymë dotë. Ne, në qëfar, më falë? Ne të dy, ne nuk hymë dotë në Lazarat nesë, në qëse nisemi... Hynë sot që flasim ka shumë njerëz në Lazarat. Por ne të dy nuk hymë dotë. kjo varet, sigurisht me synimin për të
për të krijuar një mjedis hostil kundër aktivitetit paligjshëm që zhvillohet atje, do kishim problemet përballurit me një opinion që është relativisht i konsoliduar për fatin e keq që i ka zënë nder.